Comente un Ghibli. Dashur më Krishtin, sot në Ungjillin sipas Mateut lexojmë nga kapitulli 20, vargu 1-16. Se mbretëria e qemi ngjan me një njerëz zot shtëpi, i cili doli që me natë pajtoi punëtor për vreshtin e tij, dhe si pajtoi punëtorët nga një dinar në ditë i dërgoi në vreshtin e tij. Pastaj doli rreth orës së 3 dhe pa të tjerë duke ndenjur në treg pa punë. U thotë edhe atyre: "Shkoni dhe ju në vresht, e do t'ju jap shtëjet e udhës." Edhe ata shkuan. Përsëri doli rreth orës së 6 të 9 dhe bëri po ashtu. Dhe si doli rreth orës së 11, gjeti të tjerë duke ndenjur pa punë. U thotë edhe atyre: "Pse rini këtu tër ditën pa punë?" I thonë atij: "Sepse asnjës na pajtoi." U thotë atyre: "Shkoni dhe unë në vresht e do të merrni shtëjet e udhës." Pra kjo shëmbulltyr na tregon se në fundin e kohërave të gjithë shërbëtorët e Zotit do të shpërblehen, por shkalla e shpërblimit do të përcaktohet jo thjesht nga puna e shërbëtorve, por nga fryma pra me të cilën ata i shërbejnë Zotit. Dhe këtu na tregohet se një zot shtëpie thiri punëtor të ndryshëm në orë të ndryshme. Thiri ata që në mëngjes herët, pra të cilët i thiri duke rënë në ujdi me ata për pagën e një dite me një dinar dhe ishte një pagë e mirë për një punëtor, pasaj thiri dhe punëtor të orëve të ndryshme. Shikojmë që punëtorët e orëve të ndryshme, pra të orës së 3, të orës së 9 dhe të orës së 11, u thirën për të punuar në vresh, po asnjëri prej tyre nuk ra në ujdi se sa do jetë paga. Pra mund themi që ata vajtën të punojnë në vresh duke besuar në mirësinë e të Zotit shtëpisë, në drejtsinë e tij dhe në hirin e tij. Aq më tepër besuan ata të orës 11 që vajtën të punonin në vresh. Këta nuk ishin se ishin dembel, por askush nuk i punsonte dhe vajtën të punonin në vresh, aq më tepër besuan në mirësinë e të Zotit shtëpisë, pra të Zotit të vreshtit, ata të orës 11, të cilët nuk ishin dembel, por nuk i kishte punësuar askush dhe këta vajtën të punonin në vresht, duke ditur se do punonin shumë pak, por dhe ata besuan në mirësinë e të Zotit të shtëpisë, në drejtsinë e tij dhe në hirin e tij. Dhe si u ngrys i Zoti i vreshtit i thot kujdestarit të tij: "Thirr punëtorët dhe laju pagën atyre, duke nisur nga të fundit deri tek të parët." Edhe erdhan ata që ishin pajtuar rreth orës së 11 dhe morën nga një dinar. Pra si u ngrys, mund themi në fundin e kohërave, Zoti i vreshtit, pra Zoti Jezu Krisht, do të bëjë shpërblimin për gjithë shërbëtorët e tij, duke filluar nga ata të orës 11. Pse nga ata të orës 11, pra nga ata të orës fundit, sepse mund themi që ata i besuan më shumë mirësisë së tij, drejtësisë së tij, dhe dimë se drejtësia e Perëndisë është mëshirë dhe hirit të tij. Dhe ata morën nga një dinar. Patjetër që një dinar që morën këta shërbëtorët të orës së fundit, të orës 11, pra nuk ishte se ishte sipas vlerës së punës, ata punuan më pak, por ishte mund të themi sipas vlerës së besimit të tyre dhe shpresës së tyre në mirësinë e Zotit. Dhe kur erdhën të parët, pandenë se do të marrin më shumë, por dhe ata morën nga një dinar. Dhe si morën, qaheshin kundër të Zotit shtëpisë duke thënë: "Se këta të fundit bën një orë dhe i bëret të barabartë me ne që mbajtën peshën e ditës dhe vapën." Pra, shikojmë që ata që të cilët erdhën në fillim në vresh për punuar dhe kishin rënë në ujdi për një dinar, pavarësisht se morën pagën e tyre dhe i Zoti i vresh nuk u bëri asnjë padrejtësi, filluan të qaheshin dhe të ankoheshin. Kjo ndodh shpesh me ata njerëz të cilët futen në vreshtin e Zotit, vijnë në shërbimin e Zotit me pagesë, pra duke pritur pagesë sipas punëve dhe aftësive të tyre. Pavarësisht se Zoti shpërblen çdo njeri në mënyrë të drejtë dhe askujt nuk i mban hakun, por ai ka të drejtë të shpërblejë secilin sipas dëshirës së tij. Por ai u përgjigj i tha njëri nga ata: "Mik, nuk të bëj keq. A nuk bëre fjalë me mua për një dinar? Merr tëndin dhe ik. Dhe këtij të fundit do t'i jap si edhe ty. Apo s'mundem unë të bëj ç'të dua me punën time?" Pra Zoti nuk i bën padresi as kërkujt, por ai është sovran për të bërë çdo gjë me shpërblimin e tij, sipas hirit të tij. Dhe e keqja është ajo që thuhet më poshtë: "Apo syri yt është i lig sepse unë jam i mirë?" Pra shpeshherë ndodh me ata njerëz të cilët i shërbejnë Zotit si rrogtar, duke shpresuar në shpërblimin e punës së tyre, e mundimit të tyre, e aftësive të tyre.
Këta njerëz nuk vinë në një marrëdhënie të drejtë me Zotin. Pra, nuk e kuptojnë mirësinë e Zotit dhe hirën e Zotit dhe syri tyre bëhet i ligë. Pra, i keq kuptojnë veprimet e Perëndisë dhe skandalisen në mirësinë e tij. Duhet jemi të kujdesshëm sepse ne duhet ta ndryshojmë mënyrën tonë të parit, sepse në mbretërinë e qeve nuk ka rivalitet, nuk ka konkurrencë, por aty ka një gëzim për mirësinë dhe hirin që ka personi i cili mund të ketë më shumë se ty, sipas asaj që i dha vetë Zotria. Duhet kuptojmë një gjë që Zoti është i drejtë dhe askujt nuk i bën padrejti, por masa e shpërblimit nuk do të jetë thjesht sipas punës dhe mundimit, po sipas besimit dhe shpresës në mirësinë e Zotit, pra sipas hirit të Zotit. Kështu do të jenë të fundit të parë dhe të parë do të jenë të fundit. Dhe kjo është e vërtetë sepse në fundin e kohërave, pra do ketë shumë të papritura, disa që menduan se do të ishin të parët do të jenë të fundit, po arsye se shërbimi i tyre ishte i frymëzuar nga krenaria dhe nga një dëshirë egoiste, pra duke besuar në aftësitë e tyre dhe në shpërblimin e madh që do të jepte Perëndia, kurse të tjerët që shërbyen nga dashuria dhe mirënjohja do të nderohen për së tepërmi, sepse shumë veta janë të thirrur, por pak të zgjedhur. Pra, të gjithë janë të thirrur të shërbejnë, por ata që e zgjedhin veten duke i besuar mirësisë së Perëndisë, hirit të tij, ata e zgjedhin veten dhe shpërblehen prej atij. Sot ne lexojmë nga Ungjilli sipas Markut, kapitulli 11, vargjet 22-26. Dhe Jesui u përgjigjë tha atyre, keni besim në Perëndin, sepse me të vërtetë po e them juve, se kusht i thot këtij mali, ngriu dhe hidhu në det, dhe të mos ketë dyshim në zemrën e tij, po të besojë se sa thot bën, do t'i bëjnë atij çdo gjë që të thot. Por të kuptuar këto vargje ne duhet të lexojmë pak më sipër, ku Shën Pietri pa fikun të cilën Zoti e mallkoi, e pa të that edhe u çudit. Atëherë Zoti thot, ki besim në Perëndin. Pra, apostullët duhet kishin besim në Perëndin, në vetë atë, për çdo vështirësi që do dilte përpara tyre, edhe ato të cilët nga ana njerëzore ishin të pamundura, siç ishte lëvizja e një mali. Pra, duke pasur besim në Perëndin, në Zotin ton Isu Krisht, neve mund të lëvizim problemet e vështira dhe të pamundura për ne dhe mund të largojmë pengesat që na dalin përpara rrugës në shërbim të Zotit. Por pavarësisht se Zoti flet për një besim të palëkundur dhe i cili kalon për te arsye, këtu nuk flitet për një besim i cili kërkon mrekulli dhe kërkon broritje, por një besim i cili është sipas vullnetit të Perëndisë. Pra, në qoftë se neve shikojmë që një problem është sipas vullnetit të Perëndisë, sipas asaj çfarë ai na ka thënë në shkrimin e shenjtë dhe sipas asaj që Shpirti i Tij ndikon dhe na dëshmon në mënyrë të brendshme brenda nesh, atëherë neve duhet të lutemi me besim se ajo çfarë i kërkojmë Perëndis për lavdin e tij, për emrin e tij, për të mirën e të afërmit ton, patjetër që ajo do të bëhet. Prandaj po them juve, gjithsa të lypni duke falur, besoni se do t'i merrni dhe do t'ju bëhen juve. Kur ne jemi duke jetuar në një kontakt të vërtet me Perëndin, pra nëpërmjet besimit, atëherë duke u lutur tek ai në shpirt e në të vërtet, ne kemi sigurin edhe gjatë lutjes, pavarësisht se ajo çfarë ne kemi kërkuar akoma nuk është plotësuar, por kjo marrëdhënie besimi, kjo marrëdhënie lutje me Perëndin na siguron më përpara se përgjigja do të vi patjetër. Dhe kur të rini të faleni, ndjeni në paqe gjë kundër ndonjërit, që edhe ati juaj që është në qiej t'ju ndjej juve fajet tuaja. Por në mos u ndjefshi ju asati juaj që është në qiej, nuk do të ndjej fajet tuaja. Kushti që për të pasur një besim të vërtet, edhe që lutja jon të dëgjohet, pra flasim në ato raste kur është sipas vullnetit të Perëndis, kushti është që neve duhet të falim armikun. Të falësh armikun do të thotë që të bësh i ngjashëm me Perëndin, pra me Atin, i cili është i mëshirshëm, fal, haron mëkatet tona. Edhe neve, për të pasur një kontakt të përsosur me Perëndin, duhet të falim armiqtan. Në qoftë se ne nuk i falim armiqtan, kjo mungesë falje bëhet një pengesë në marrëdhënien tonë me Perëndin, kështu që neve sado që të besojmë se Perëndia është i gjithpushtetshëm dhe mund bëj gjithçka,
Bol, ajo që ne nuk i falim armishtan, kjo bëhet një penges që hiri i Perëndis të zbresi tek neve dhe të plotsoj kërkesat tona. Pra në qovë se ne nuk i falim fajet fajtorve tan, asa aty unë që është në qejt, nuk në nëndjej fajet tona. Dhe në qovë se nuk nëndjej në fajet tona, atere mëshira e Perëndis nuk zbret tek ne. Lexojmë edhe Ungjillin sipas Mateut, nga kapitulli 7, vargu 7 deri në 8. Lypni dhe do t'ju hypet, kërkoni dhe do të gjeni, trokini dhe do t'ju hapet. Sepse kushdo që lyp merr, dhe ai që kërkon gjen, dhe ai që troket do t'i hapet. Zoti thot apostujve dhe të krishterëve që hiri dhe fuqia e tij për të bërë mrekulli, të cilat janë përtej logjikës dhe mundësisë së njeriu, jepen nëpërmjet një lypje të vazhdueshme, një kërkimi të vazhdueshëm dhe një trokitje të vazhdueshme në portën e mëshirës së Perëndis. Por nuk duhet keq kuptohemi se çdo gjë që ne lypim do të na jepet, çdo gjë që kërkojmë ne do ta gjejmë dhe çdo trokitje në portën e Perëndis do hapet. Vetëm në qoftë se lutja që ne bëjmë dhe kërkesa dhe trokitja është sipas vullnetit të Perëndis dhe sipas disa kritereve. Pra i krishteri duhet lutet me besim, duhet jetë në përputhje lutja ti me vullnetin e Perëndis, lutja duhet afruar me ngulm dhe me përurësi, edhe duhet jetë një lutje me sinqeritet. Vetëm në qoftë se kërkojmë në këtë mënyrë, atëre vërtetë ne do të gjejmë përmbushje të besimit tonë. Dëgjuat komentin e Ungjillit.